Ish deputetja e PD Jorida Atapaku ka hedhur akuza kundër qeverisë duke thënë se është kampione në vjedhje me 296 milion euro të inceneratorit të Tiranës. Tabaku teksa citon të raportin e këllër show shprese inceneratori Tiranës ka pronar të fshehur në parajsa fiskale dhe vlera investimit ishte 118 milion euro më pak. Ish deputetja e Partisë Demokratike Jorida Tabaku në një deklarat për mediat ka sulmuar kryeministrin Edi Rama, ndërsa thotë se qeveria e tij është kampioni në vjedhje, duke thënë se ka manipuluar dhe fshehur 296 milion euro për inceneratorin e Tiranës. Gjithashtu ai deklaroi se kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar se në kontratën e miratuar, inceneratori i Tiranës me pronar të fshehur nga parajsa fiskale ka deklaruar 118 milion euro më pak. Ish deputetja thekson më tej se me këto mekanizma korruptive, Edi Rama ban peng integrimin europian të Shqipërisë. Por kontrolli i lartë i shtetit ka zbuluar se qeveria Edi Ramës ka manipuluar shifrat për kostot e PPP-ve, veçanërisht për inceneratorin e Tiranës. Për këtë incinerator shqiptarët nuk do të paguajnë 178 milion euro, siç është deklaruar në kontratë, por 118 milion euro më shumë. Në total, 296 milion euro për një koncesion, pronarët e vërtet të cilit janë fshehur në parajsat fiskale. Siç tregohet dhe në tabelën e kontrollit të lartë të shtetit në faqen 313, e paraqitur këtu në mënyrë grafike, shteti ka fshehur pagesat e inceneratorit të Tiranës dhe ka fshehur me qëllim vlerën totale prej 296 milion euro të kontratës, duke kaluar në mënyrë antiligjore këtë PPP korruptive. Kontrolli i lartë i shtetit tregon se për 30 vite qeveria do të paguaj 296 milion euro ose 118 milion euro më shumë se sa kishte deklaruar në kontrat, duke fshehur me qëllim në kontrat me terma abuzive ligjore faktin që pagesa për 178 milion euro do të ishte vetëm për vlerën minimale të sasisë mbetjeve të depozituara. Inceneratori Tiranës është paguar 11.9 milion euro pa filluar funksionimin. Inceneratori i Fierit po njësoj, 15.3 milion euro. Inceneratori Elbasanit 17.1 milion euro me një total prej 24 milion eurosh për projekte të pa filluara, për projekte në letër.